Të dashur miq, selam aleikum. Takojmë sot në datën 21 korrik I vitit 2022. Sot bëhen 6 ditë që kur një grup hakerësh të pa identifikuar sulmoi online platformat qeveritare të Shqipërisë. Sulmi kunder sistemeve online të Republikës së Shqipërisë erdhi pak ditë pasi nga Shqipëria u lëshuan sulme hakerimi dhe terroriste nga organizata e muxhahedinëve iranian. Sot që flasim jam pak I smur, por ju shëndijni lajmet sistemet qeveritare të Shqipërisë, shumica janë online dhe ka nisur një gjurulldi e madhe në Tiranë në lidhje se kush është fajtori, pra kush I bëri sulmet kibernetike. Në ditët e kaluara ju keni parë disa videot e mia ku isha shumë I nervozuar, kam përdorë edhe një fjalor pak nervoz. Po, ku paka shumë, unë akuzoja pushtetarët tanë, policinë e shtetit, analistët servil të pushtetit, gazetarë që nga Altin Kreka, Ervin Karamuqo e tjerë, të cilët në vënd që të pranojnë që Shqipëria po kthehet në një shtet bandit, apo që në anglisht mund të quhet paria state, një shtet I cili thyen ligjet ndërkombëtare dhe strehon organizata terroriste në vendin e tij, rrin edhe luajn spin doktorin dhe nuk thon asnjëherë se çfarë ndodh. Ju besoj që më ndihni në Facebook, keni parë se si më është mbyllur Facebooku. Se si këto ditë jam marrë me çështjen e këtyre defektorëve muxhahedin, me kontrollet që u bën banesave të defektorëve, me urdhër të gjyqtares e pleva deda, gjyqtare që pasi bëri këto kërkime në banesat e defektorëve iranian, sot mësoj që ka kaluar vettingull. Pra zakonisht kur gjyqtarët dhe prokurorët në Shqipëri bëjnë akte ilegale që ua kërkojnë amerikanët, çuditërisht kalojnë edhe vettingull. Megjithatë, në këtë video që do mundohem ta mbaj sa më të shkurtër, do mundohem që të bëj një rezyme edhe një herë të asaj që ka ndodhur. Tani kemi patur faqet qeveritare, sikur kjo që ju shikoni këtu I Albania, ku ne shqiptarët aplikojmë për pasaporta, certifikate të tjerë, të cilat për 5 ditë nuk kanë qenë të aksesueshme dhe një grup hakerësh I kishin marrë nën kontroll. Në Facebook shoh disa komentues që shkruajnë që edhe persona privat kanë marrë mesazhe nëpër numrat e tyre të telefonit, numra që me sa duket janë vjedhur nga Albania nga hakerët, ku qytetarëve shqiptar u kërkohet që Shqipëria të mos mbështesi organizatën terroriste të muxhahedinëve iranian të Manzës. Tani, kush e bëri hakerimin? Në datën 18 apo 17 korrik nëse nuk jam gabim, pati disa servil të ambasadës amerikane, sikur ky djali që shikoni këtu, Ervin Karamuqo, ishin nga të parët që deklaruan që hakerimi është bërë nga Irani. Ky hakerim ka shkuar paralel me sulmin që policia antiterrorit spaku I ka bërë defektorëve të
kampit muxhahedin në Shqipëri. Por ju që ndiqni videot, intervistat e mia, ju besoj se tani më e dini që këtu në Tiranë ka një luftë ndërmjet muxhahedinëve me njëri tjetrin. Ka një grup shumë të madh muxhahedinë që kanë braktisur xhihadin dhe ka një grup tjetër me në krye me Rrieme Raxhavin, ato gruan me Ferexhe që rrinë në Manz dhe që I vinë politikan amerikano-izraelit dhe e mbështesin në luftën e saj terroriste kundër Islamit dhe Iranit. Pra, kemi grupin e Manzës nga Merjemia, I cili do luft edhe thyen kodin civil të Shqipërisë. Sipas kodit ton kodin penal, pardon, sipas kodit ton penal Merjemia duhet ishte në burg tani, në sistemin 41 bis me Imam Genci Ballon. Por meqense Merjemia është dashura e Izraelit dhe meqense muxhahedinët sulmojnë Iranin që është armiku I Izraelit dhe miku I Palestinës, Merjemia dhe muxhahedinët e saj lejohen që të bëjnë krime terroriste dhe nuk I prek asgjë. Në qoftë se unë dhe ju do bëjmë atë që bën Merjemia, ne do jemi të gjithë në burg si terrorist. Në qoftë se unë këtu në Tiranë ku jam, do bëja një kamp paramilitar sikur ka Merjemia, do sulmoja një shtet të huaj, fjala bie Spanjën apo Amerikën, dhe do luftoja për të rrëzuar regjimin në SBA, do më kishin vrarë me dron në rastin më pa shumë të lashe, ose në rastin tjetër do më kishin dënuar në burg për jetë si terrorist. Por, Shqipëri zeza, si një vend që përdoret si kosh plerash nga Amerikanët, strehon që nga viti 2016 një armat muxhahedinësh, të cilët e kanë kthyer Shqipërinë sikur Osama bin Ladini me Al-Qaidën në Afganistanin në kohën e Talibanëve. Tani muxhahedinët në Shqipëri janë futur shumë thellë në sistemin politik shqiptar. Çdo korrik kur muxhahedinët bëjnë kongresin e tyre vjetor, kongresi I tyre I radhës është pas 2 ditësh, në 23 korrik në Manz. Muxhahedinët marrin një numër politikanë shqiptar, njerëz që nga Taulant Balla deri te Turku Belin Këlliçi. Fatmir Mediu, Grida Duma, e gjithë këta lëpirësat e politikës shqiptare që kemi, me në krye Pandi Majgon dhe bëjnë thirrje për luftë kundër një vendit huaj që është Irani. Tani, muxhahedinët përveç se kanë marrë nën kontrol gjyqësorin në Shqipëri dhe politikën, dhe Edi Rama uri atyre pronto se ka urdhër nga Izraeli, supozohen që edhe të naruajnë edhe, jo muxhahedinët, por mbështetësit e tyre. Dhe në vitin 2000 më duket në këto vit duhet të ketë qenë 2022-shin apo 2021-shin qeveria shqiptare kontrakton një nga generalet amerikanë që mbështesin muxhahedinët. Këtë personin këtu që shikoni në foto me Merjemë Raxhavin me emrin James Jones, ku regjimi I Edi Ramës jep një thes me para këtij bandillit amerikan dhe ky supozohej që të naruante ne nga sulmet kibernetike. Megjithatë, në sulmin që u bën datën 15 korrik 2022, General Jonesi, ndoshta ka qenë diku në katundin e tij në Amerikë, duke ngrënë pula të pjekura dhe duke u kënaqur me lekët që merr pa tender nga taksa pagusit shqiptar, dhe Jonesi nuk bëri asgjë që të na ruaj neve. Ktu është ceremonia kur kryeministri Rama, ceremonia që nga në 11 janar 2022,
me ministreshën Belinda Balluku, besën e kriminalit komunist Beqir Balluku, japin tenderin, projektin James Jonesit, generalit që mbështet muxhahedinët iranian, që të na ruaj neve nga sulmet kibernetike. Ky është një shkrim tjetër ku tregon se si generali amerikan James Jones do të na ruante ne nga sulmet kibernetike. Megjithatë, çfarë ndodhi datën 15 korrik? Sistemet qeveritare shqiptare u sulmuan dhe me pak fjalë ra shteti. Shqiptarët që donin paguanin faturat online, që donin merrnin certifikata, dokumente pronash, pasaporta, u bllokuan të gjithë. Tani, pyetja që çohet është se kush e ka bërë sulmin kibernetik kundër qeverisë shqiptare. Ndërsa televizioni Top Channel me kryeredaktorin e tij islamofob, njëri që urren Islamin, Altin Kreka, pretendojnë që sulmi kibernetik është bërë nga Irani. Këtë pretendim kanë edhe njerëz si Ervin Karamuço. Megjithatë, kryeministri ynë ka një mendim tjetër. Në një deklaratë që ka dhënë sot, në datën 21 korrik, Edi Rama thotë që mendohen që mund të jenë dy shtete që mund na kenë sulmuar, por Rama thotë nuk mund t'i përgojojmë. Tani, Rama ka një farë të drejte, sepse kur bën sulmet kibernetike është shumë e vështirë ta kuptosh se kush e ka bërë sulmin. Mund ta kenë bërë muxhahedinët që kemi në Manc, pasi kjo dihet botërisht, ka edhe një hetim nga Al Jazeera, ku tregohet që muxhahedinët kanë ndërtuar një mega strukturë hakerimi në kampin e Manzës. Dhe me këtë strukturë ata hakojnë Iranin, faqet qeveritare iraniane e tjerë. Dhe gjithashtu sulmojnë media në përgjith botën, bëjnë presione dhe kërcënime ndaj personave, politikanëve që nuk i binden diktatit muxhahedin. Në qoftë se një pyetje, domethënë që unë akoma nuk kam arritur ta kuptoj, është se pse kryeministri Rama e ka marrë me kaq yrysh sulmin e tij kundër Top Channel-it, sikur edhe ka deklaruar në deklaratën për media që ka pasur sot, ku ka sulmuar televizionin sikur Top Channel-i, duke i kërcënuar që ka një rol destruktiv dhe të papranueshëm për një shoqëri demokratike, pasi ndër të tjera Top Channel-i ka thënë në aksesin që me sa duket këta në fuksat e Top Channel-it, Altin Kreka me shok, kanë patur në sistemin e akshit, ata me sa duket kanë lexuar mesazhe të hakerëve ku ndër të tjera kërkonin 30 milion euro pagesë nga qeveria shqiptare në mënyrë që të lëshonin shërbimet publike që ata kishin bllokuar. Tani, pse Rama këngull që nuk është Irani, por hinti apo në një farë mënyrë ideja nga media servile të tij sikur shqiptarja e Carlo Bolinos japin idenë që mund të jenë rusët, unë akoma nuk e di pse Rama e bën këtë. Shkencërisht Rama edhe ka të drejtë, sepse është shumë e vështirë të vërtetosh se kush e ka bërë hakerimin. Por unë mendoj që një pikë tjetër më rëndësi që e bën Ramën të ndihet keq dhe që kërkon që ta mbaj në fjetje këtë hakerim që ka ndodhur ndoshta nga grupa e hakerësh iranian, është se Rama nuk do që, për vendimin tim, të merret vesh në publikun evropian perëndimor, që kjo Shqipëria
e cila po nisë tratativat për t'u bashkuar bashkimit evropian, është një vend që është në luftë me një vend të huaj, në rastin tonë që është Irani. Dhe nga Shqipëria, kryen sulme terroriste kundër një vendi të huaj, Iranit, dhe për më tepër, të gjitha faqet qeveritare shqiptare, mund t'jen hakuar nga iranianët. Me sa unë kuptoj, Rama kërkon që këtë hakerimin ta heqë Iranin edhe të akuzoj rusët, me qënë se rusët mendohet që kanë bërë hakerime në gjithë Evropën, në mënyrë që Rama në Bruxelles edhe në qarqet perëndimore ta shpalosi veten e tij si hero të kryqëzatës antiruse, e thot s'kem që t'i bëjmë, e gjithë Evropa është në luftë me Rusin, dhe mos ta fusi Iranin në këtë ekuacion. Tani, sikur kam përmendur në videot e tjera, sulmi i hakerve që ndodhin në datën 15 korrik në Shqipëri, kundër faqeve qeveritare, mund të ketë qenë kundër përgjigje e sulmeve që janë kryer nga territori shqiptar, pra e theksoj, nga territori shqiptar, nga muxhahedinët iranian. Ky është një lajm që është botuar në portalin The New Arab, i datës 2 korrik 2022, ku tregon se si muxhahedinët, që janë të bazuar këtu në Manz, në Durrës, pretendojnë që kanë hakuar 5.000 kamera sigurie dhe 10 faqe bashkisë në Iran, ku ndër të tjera kanë hakuar edhe faqen e bashkisë të Teheranit. Pra kur e kanë hakuar këtë faqe, muxhahedinët kanë vënë foton e kësaj plakës që drejton sektin këtu në Manës, Marem Rajavit, burrit saj që kanë gordhur, Masud Rajavit, dhe u kanë thënë iranianëve që ne do të arrozojmë qeverinë tuaj dhe do vim neve me luftë dhe ne do ju sundojmë juve. Pra, ajo që kanë bërë muxhahedinët në datën 2 korrik, është sikur fjala bie këto faqet qeveritare shqiptare që u sulmuan nga hakerët, dhe këta hakerët të hishin këto fotot e Edi Ramës, edhe në vënd të tyre të vinin fotot e Lavdrim Muhaxherit, apo e Abu Bakr al-Bagdadit, edhe thonin, ne do t'ju rozojmë nga pushteti ju o qafira të ndyrë, do t'ju vrasim, dhe do vim neve islamikët në mështat. Qa do ndodhë të sigur bëhe një gjë e këtil, do bëhe nami, qamet. Ama, këto gjëra, miq, bëhe nga Shqipëria. Shqipëria është tet agresor. Është një vënd nga ku kryen sulme terroriste të organizuara kundër një vëndi sovran. Tani, përveç hakerimit, ka ndodhur edhe një sulm tjetër edhe më serios. Ky artikull nga media opozitare iraniane që sponsorizohet nga Arabia Saudite dhe është bazuar në Londër, Iran International, i datës 2 korrik, ai tjetër më duhet ka qenë i datës 2 qershor i hakimit. Pra në datën 2 korrik 2022 është ky artikull ku tregohet që një bazë ushtarake në Teheran, baza e Malek Ashtarit, është goditur me 2 bombardime dhe organizata e muxhahedinëve iranian që është e bazuar në Shqipëri ka marrë përsipër sulmin duke thënë që sulmi është organizuar nga cedulat revolucionare. Pra, muxhahedinët që ne kemi këtu në Manës kanë sulmuar një bazë ushtarake në Teheran, e thonë, janë cedulat tona që e vënë atë sulm. A imaginoni misë që do ndodhë të sigur fjala bie të sulmojnë do një bazë ushtarake në Shqipëri? Fjala bie të sulmoj baza e Kuqovës apo baza e Zavherit me 2 bomba të mdhaja dhe të dilte një grup, për shumë grupi i Lavdrim Muhaxherit, e thoshte, këtë sulm ushtarake bëmë ne? Imaginoni do të se që do bëhe? Nomi! Organet e policisë, e sigurisë, e antiterrorit, do arrestonin besimtar musliman në për xhamira,
do të quaj në këmbë I gjithë shteti, do burgosësh njerëz. Televizionet sikur top channeli I Altin Krekës që përpara disa muajsh ishte në krah të bandave të incineratorëve dhe shërbente pak a shumë si terrorizues I atyre bashkive që nuk pranonin bëheshin pjesë e grabitjes së incineratorëve. Në rastin konkret, ky televizion me islamofobin Altin Kreka do të ishte vërsulur duke sulmuar islamin, muslimanët e tjerë e tjerë. Por një gjë e tillë nuk ka ndodhur, fatmirësisht, por ka ndodhur e kundërta. Nga Shqipëria, miq, po lëshohen sulme terroriste kundër një vendi të huaj. Ju e dini kodin penal, si në Shqipëri, si në Kosovë, si në Maqedoni. Kodin penal që na ndryshuan amerikanët në 2014. Qose një person, grup, individ, përzihet në luft, apo bën thirrje, apo organizohet për të organizuar luft kundër një vendi të huaj etj., ai po bën veprimtari terroriste, duhet të arrestohet dhe duhet dënohet me 15 vite burg. Këtë gjë nga Shqipëria e bëjnë muxhahedinet. Dhe politikanët shqiptar, mediat shqiptare, këta pronarët gjopvënës, hajdut, drogaxhi, shumë e këta drejtorët e informacioneve që janë në për televizionet, që shumë për tyre janë spion, punojnë me antiterrorin, rrin urt për këto sulme terroriste e përsëris. Sulme terroriste që bëhen nga Shqipëria kundër një vendi të huaj. Dhe për më tepër këto sulme nuk I bëjnë shqiptarët, nuk janë vëllezëtan musliman selefi me mjekra. Nuk është xhamati I xhamisë Dine Hoxhës, apo I xhamisë Unazës së Re, apo ku dëgjon çfarë janë këto xhamit që mediat e Altin Krekës kanë demonizuar në vite. Janë muxhahedinët iranian. Këta 2000 e kusur jihadist që qëndrojnë të izoluar në kampin e Manzës, që kanë ndërtuar një shtet brenda shteti, që bëjnë të sulme. Dhe shteti ynë rri urt, ka frikë, sikur s'ka ndodhur asgjë. Ju keni parë në videot e mia ditëve të kaluara, se si unë jam munduar që t'jap intervista në për media për rastin e këtyre defektorve, që Mariam Rajavi I sulmoi me policinë antiterrorit, por që dolën gjithë pafajshëm, nuk ju gjetë asgjë ilegale. Por, jeni dëshmitar të asaj që kam vënë në pa të censurës, të terrorit të egër mediatik, që muxhahedinët kanë ndërtuar në Shqipëri. Në Shqipëri miq është më kollaj të shash Edi Ramën dhe Amerikën se sa muxhahedinët. Kush nuk më beson mua, le ta provoj. Në çfarë do lloj media? Unë njof me qindra gazetarë në Shqipëri. Me qindra që I takoj, që I kam miq, që I kam shok. Edhe që më thonë, orësi thonë, nuk kemi çfarë të bëjmë. Na heqin nga puna. Ka, është një gazetar që unë e njof, që më tregonte që kur postoi diçka për muxhahedinët, për para pak muajsh, e kërcënoi drejt për drejt Endri Fuga, këshilltari I Edi Ramës. Pra, muxhahedinët në Shqipëri janë bërë shtet mbi shtet, thyen digjet, bëjnë krime, bëjnë sulme terroriste, dhe Shqipëria, Shqiprizeza, ka humbur sovranitetin e saj kombëtar. Edi Rama vetë është I pari që ka frikë të thotë diçka, të bëjë diçka kundër muxhahedinëve, sepse e di që po bëri diçka kundër muxhahedinëve, amerikanët me Izraelin krye do ta heqin çave. Për fatin tonë të keq, Shqipëria është marr peng nga kjo organizat e huaj terroriste, e cila e përdor territorin tonë për të kryer sulme terroriste kundër një vendi huaj. Nuk e di a dëgjoni apo jo, po poshtë balkonit tim kam një
malësor, ndoshta katolik, që ka hap një muzik me qifteli edhe që po macaro nervo. Me gjitha dhe, për ta konkluduar këtë video, dje në datën 20 korrik, unë me mikun tim Gjergji Thanasi, që t'jemi në regull me ligjin edhe me historin, i kemi shkruar këtë letër të hapur presidentit vendit Ilir Meta, kryeministrit Edi Rama, ministrit të brendshëm Bledi Çuçi, ministrit të mbrojtjes Niko Peleshi dhe Nasip Naços, kryetarit parlamentar të komisionit të sigurisë kombëtare. Në këtë letër që ne kemi çuar në parlament edhe në presidencë edhe në kryeministri, tregojmë pak a shumë mbi hakerimin që ju bë faqeve tona qeveritare, mbi sulmet që kanë ardhur nga Shqipëria, nga organizata e muxhahedinëve, ku në qershor ata kanë sulmuar mbi 5000 faqe qeveritare dhe kamera në Iran, mbi sulmin terrorist të datës 2 korrik 2022 që prapë muxhahedinët e kanë bërë kunder një bazë ushtarake në Teheran, dhe në këtë letër, ne i apelojmë presidentit të Republikës që të hetoj këto gjëra që po ndodhin në Shqipëri. Ne i apelojmë presidentit Ilir Meta, edhe kryeministrit dhe të tjerëve, dhe kërkojmë që Këshilli i Sigurisë Kombëtare të Shqipërisë të mblidhet dhe të shqyrtojë nëse Shqipëria është futur në një konflikt kibernetik dhe ushtarak me Republikën Islamike të Iranit, pa djenin e strukturave të shtetit shqiptar, apo nëse muxhahedinët po mundohen që ta fusin Shqipërinë në një konflikt ushtarak me Iranin. Kërkojmë nga presidenti që nëse aktiviteti muxhahedin vërtetohet dhe është bërë pa dijenin e presidentit, kërkojmë që ndaj këti aktiviteti kriminal të merren masat e duhura ligjore. Unë, së bashku me mikun tim Gjergji Thanasi, shprehim nga dëshmorin ton që të dëshmojmë dhe të ofrojmë ekspertizën tonë në Këshillin e Sigurisë Kombëtare të Republikës së Shqipërisë mbi aktivitetin muxhahedin në Shqipëri. Pra, presidenti Ilir Meta, kryeministri, ministri i Brendshëm, ministri i Mbrojtjes, kryetari i Komisionit për Sigurinë Kombëtare të Parlamentit kanë gatishmërinë e plot timen dhe të miku tim Gjergji Thanasit për t'i treguar Shqipërisë, për t'i treguar strukturave të sigurisë kombëtare në Shqipëri, se çfarë po bëjnë muxhahedinët. Unë besoj që ne nuk do të na thrasi as presidenti, as ministri i brendshëm, pasi ju e dini që në Shqipëri nuk ka shtet, Shqipëria komandohet nga ambasada amerikane. Por shpresojmë që edhe ambasada amerikane të marrë shënim për këtë letër historike dhe publike që ne kemi bërë, për të paralajmëruar strukturat shtetërore të shtetit shqiptar mbi aktivitetin kriminal muxhahedin dhe haraçet që Shqipëria do të paguajë nga ky aktivitet. Ju falenderoj të gjithëve. Takohemi në ditët që do vinë, inshallah takohemi me tema historike dhe jo mbi tema të terrorizmit muxhahedin. Selam aleikum wa rahmatullahi.